Ilveroar Criadare, Cărțoasul lui Fatmir de Hare. Ilveroar Criadare, Zotri Ali Ahmeti. Ilveroar Franișor. Ilveroar Criadare, Comunas Cesa Poienis Gjellor. Ilveroar Candidat për Criadar Comunas, Ilveroar General Ostreni. Ilveroar Criadare i Soqatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë Shërbimtare Kombëtare, Zotri Fazli Veliu. Të nderuar të pranishëm. Jenë mirë që për 4 ditë përsëri po takohemi në të njëjtin vend, në të njëjtin shesh. Para 4 ditësh u takuam këtu dhe paralajmëruam fitoren e madhe të shqiptarëve këtu në Kërçovë. Sot po takohemi për të festuar për këto fitore, për t'ju falemendoar të gjithë juve që dolët dhe u angazhuat në këto 20 ditë fushate, që dolët ditën e votimit dhe votuat për kandidatin ton, për kryetarin Fatmir de Hari. Në veçanti, dua të falemenderoj të gjithë ata mërgjimtar të cilët sakrifikuan me kilometra, sakrifikuan nga mundi tyre, nga koha e tyre për të ardhur dhe për të përkrahur Kërçovën ton. Gjithashtu, në emër të shtabit qendror zgjedhor, dua të falemenderoj në veçanti të gjitha strukturat të cilat ishin bartës, shtilla e kësaj fushate e cila dua ta konstatoj këtu bashk me ju që ishte ndër fushatat më të mira, ndër fushatat më të qeta dhe ndër zgjedhjet më demokratike këtu në Maqedoni. Është kjo vlerë të cilën ne kemi instaluar si subjekt politik, por që ka hasur një përkrahje shumë të madhe në popullin shqiptar. Ju ditën e votimeve treguat një kulturë të lartë, treguat se sa e rëndësishme është komuna, se sa e rëndësishme janë proceset zgjedhore dhe proceset demokratike. Prandaj dua edhe një herë t'ju falemendroj të gjithve. Gjithashtu dua me ju të ndaj edhe fitoren e komunës së Plasnicës, komunës së Bogovinës, Zhelinës, Likovës, Dibrës, komunës së Çairit dhe kuptohet komunës së Kërçovës. Gjithashtu dua të ndaj edhe atë që ne dje si shtab qendror kemi përjetuar tërë ditën. Kur ne pyetnim shefat e shtabeve komunale se si janë rezultatet në komunat të tyre, ata nuk përgjigjeshin. Pyetnin si janë rezultatet në Kërçovë dhe ne me knaci u injoftuam të gjithë që Kërçova është e fituar. Dhe lajmi për fitoren e Kërçovës sigurisht që ishte ndër lajmet më të mirë pritura dje për shqiptarët. Edhe njëherë, dua t'ju falemendroj edhe për pjesëmarrjen e sot me këtu në këtë kohë me shi, e cila paralajmëron bereqetin për komunën e Kërçovës, dhe t'ju falemendroj për gjithë aktivitetet dhe për krajën që na keni dhënë. Shpresoj që do të kemi fushat të qete dhe dy javët e ardhshme dhe sot diaft të festojmë edhe në Tetov, edhe në Kostivar, edhe në 6 komunat tjera ku ne do të garojmë. Urime dhe suksese!